Athina, Roma, Helsinki, Sofia, në të njëjtën dit startojnë me vaksinim kunder COVID-19. Vaksinimi është i qasëshëm në të njëjtën ko për të gjitha antarët e bëhes. Janë siguruar sa si të mjaftueshme të vaksines, respektivisht për rreth 450 milion njerës. We are starting to turn the page on a difficult year. Today is delivery day And tomorrow vaccination against COVID-19 is beginning across the European Union. Ajo tha se si janë siguruar vaksina për fëmijët në zonën ekonomike evropiane siç janë Islanda dhe Norvegjia. Sa u takon vendeve rreth nesh, ato tashmë i kanë marr dozat e para. Kroacia, Slovenia, Bullgaria, Greqia i kanë në dispozicion vaksinat, kurse përgatitet edhe procesi i vaksinimit por edhe Serbia fëqinje cila nuk është pjesë e familjes evropiane, dy dytë më parë filloi me vakcinën Pfizer. Kjo kompani ishte e para që mori leje për përdërim urgent të vakcinës e saj. Pigërisht, kjo vakcinë është më e sigurta si pas sekretarit të përgjithshëm të aliancës për shqiptarët Arben Taravari, i cili me profesion është të mjekë, si pas ti, Гати 90% e vendeve në bot tashme janë duke përdoror vaksinën Pfizer. Taravari para disa ditë është fitoj luftën kundër virusit dhe thotë së është për të ardhur keq që në vendin ton furnizimi За жал во Македонија се уште не знаеме ни ќе стигне вакцината и ова е на навистина жалосно. Ние сме како слепо црево во Европа и во Западен Балкан. Веќе повеќето држави околу нас ги набалуваат, кај некои држави стигна и ќе почнат со вакцинирање некои пред нова година, другите одма после нова година, за кај нас постојат предпоставки дека може би во март започнеме, но и таму е голем знак прашалник дали во март стигнеме, ја не би посакал, искрено го кажувам ова, да задоцниме и тоа да се случи во април, мај, јуни, јули или подоцно од тоа, тоа би било катастрофално за нашата држава. Antonio Miloshovski nga vëmëro dhe pëmëne thot se qëtarët kanë të drejtë pa disin shtetin për rezikim të jetës dhe shëndetit të tyre të për shak të vënesës vaksinës. Gjdo gjyëtar ose familje që të ketë pasoja më serioze shëndetsore nga COVID-19 ose në rast se ndodhe për tragjik për jetën e gjyëtarit, ka të drejten ligjore të pa shtetin për këtë dhe aj ose ajo ose familje e ngusht të kërkoj të më Nga qeveria tashmë disa erë paralemruan se 800.000 doza të vaksines kundër COVID-19 të të më në fillim të vitit 2021, duke shtuar se ato janë siguruar për me sistemit COVAX Bulgaria ka vendosur të dhuroj një sasi të caktuar vaksinash, kurse vazhdojnë edhe negociatat për furnizim të drejt për drejt nga prodhuesit, por ende nuk djetë saktësisht se kur do të filloj vaksinim.